Nga një vura, ne kemi një detyrë speciale nga IPCO për me gëzuar shumë familje, në kretë Kosovën. Vetë mi shpërblim, dhurata për çdo javë, deri në fund vit. Jepi. Shpërblime si iPhone 7, MacBook Air, Samsung Galaxy S7, iPad Pro, Samsung LED TV. Edhe dy shpërblime që nuk ne i kanë zonë kur qësh o gjaku. Mini Cooper One dhe Range Rover. Papadimri po vjen, 10.000 dhurata po i bjen. IPCO vjen me lojën më të madhe shpërblyese për fund vit. Thirr yll 2.7 furje, merr 2 GB nga interneti më i shpejt në vend dhe mundësin për të fituar një nga 10.000 shpërblimet, duke përfshirë premit kryesore, Mini Cooper One dhe Range Rover. IPCO, shumë dhurata. Që në vurës e anishëm.